Cili është premtimi I fundit që ti ke bërë vetes? Premtimi I fundit që I kam bërë vetes ka qenë një premtim të cilin edhe e kam mbajtur, ka qenë që do t'i përkushtohem vetes time, edhe nuk do vë maskën për para vetes time. Sigurisht që kur vjen puna tek familja është diçka krejt tjetër, por I kam premtuar vetes time që tani jemi unë dhe ti, edhe unë do kujdesem për ty.